E falenderojmë shumë Zotin sepse na dëjnëson që të jemi në një vend ku adhurohet dhe lavdërohet emri i tij i shenjtë. E kam të zakon dhe them se në kishën tonë, e them edhe këtu po e them se kemi një udhtim për të bërë, një udhtim, një rrugë që ka një qëllim përkatës. Ka njerëz që nuk kanë asnjë lloj qëllimi në jetën e tyre dhe për këtë do të flasim sot për shpresën. Nuk shpresojmë në asgjë, nuk presim asgjë. Njerëzit janë mbakur plotësisht në zemër, në shpirt dhe patjetër që problemet janë ato që godasin në të përditshmen njeriu dhe gjunjëzojnë. Në këtë udhtim dhe në këtë udhë të kësaj jete e falenderojmë Zotin se na takoj. Na gjeti, nuk e pritem, mbase gjithkush prej nesh ishte në rrugën aty ku gjendej, pa pritur erdhi një ditë dhe morëm atë ftesë të bekuar. Dhe e falenderojmë shumë, vëllezër dhe motra, për këtë ftesë që na bëri. Dhe e them shpeshherë se erdha në Jezu Krishtin për të lënë ngarkesën time. Sido që të jetë, u them vëllezërvet atje ku e dini si jemi, sikur edhe ne, sikur ju këtu edhe ne një familje jemi. Them do ta zbresim, ta ulim poshtë tabelën. Cilën tabelë? Tabelën që kemi jashtë, ju them. Dhe çfarë të vëjmë? Them iku tani, e humbëm vllapën jotin. Them do ta heqim tabelën, atë që shkruan Kisha e Lirë Apostolike Pentekostiste do ta heqim. Dhe më thotë çfarë do të vëjmë? Them do të vëjmë ejeni tek unë të gjithë të lodhurit dhe të munduarit. Vëllezër dhe motra, kemi nevojë për Jezu Krishtin. Këtë ua them për shaka se do të zbresim tabelën, thotë. Kemi nevojë për Ungjillin e Jezu Krishtit. Kemi nevojë nga ajo prania e ëmbël e Jezu Krishtit në jetën tonë që sjell një balsam. Sjell gëzim dhe bekim. Është njeriu që gjendet i ngarkuar, i lodhur, i mpakur, sepse thamë se goditet njeriu dhe me goditë të një pasnjeshme dhe goditje më të forta dhe kështu humbet ekuilibrin e tij dhe don që dikush ta ndihmoj. Kjo mbështetje ose kjo ndihmës erdhi në jetën tonë dhe e falenderojmë shumë Zotin për këtë që erdhi në jetën tonë. E falenderojmë se që atëherë mori kuptim jeta jonë. Nga momenti që hyri Ungjilli në zemrat tona, mori kuptim jeta, ka kuptim, ka qëllim jeta e njeriu të krishterë. E kuptojmë se të gjitha rreth e qark nesh gjenden në një gjendje shumë të vështirë. Dhe ne, vëllezër dhe motra, do ta bëjmë jetën tonë më të kollajt, më të lehtë. U futëm në kishë që të prekim Jezu Krishtin dhe të pranojmë të gjithë ne një buzëqeshje, një përqafim, një të goditur në supë dhe nuk kushtojnë gjitha këto. Një fjalë që përparo se jemi së bashku, se kemi të njëjtën udhë për të bërë dhe përfundimisht na pret të gjithëve ne ajo përqafimi i mrekullueshëm i Jezu Krishtit. Këtë duam, vëllezër dhe motra. Nuk erdhëm as për të lavdëruar ne, për të marrë lavdi, nuk erdhëm as për qëllime të ndryshme, por të gjithë së bashku erdhëm që të bashk veprojmë që një ditë të gjithë së bashku të gjendemi atje pranë çlirimtarit tonë. Do të vazhdoj nga një paragraf ku gjithë secili nga ne besoj se e ka lexuar shumë herë dhe është ajo që mbush zemrën tënde, timen dhe të gjithëve të ne dhe na jep kuptim. Është tek fjalët e urta, është në kapitullin e 13. Dhe është paragrafi 12.
Na thot pra fjala e Perëndis se pritja e zgjatur e ligjshton zemrën, por dëshira e plotësuar është një dru i jetës. Pra, shpresa e zgjatur ligjshton zemrën, por kur të plotësohet dëshira, është dru i jetës. Kjo është shpresa. Vazhduam në jetën tonë dhe me Krishtin dhe hyri shpresa në zemrat tona. Gjithë secili në këtë rrugë që ka dhe problemin e tij, por shpresën e ka në zemrën e tij. Dhe cila është shpresa jonë? Shpresa jonë është Krishti. Dhe kur të vinë temat, problemet, vështirësitë, furtunat, brenda nesh është ajo shpresa. Shpresoj në Zotin. Erdhi dhe më gjeti në jetën time. Më rilindi, më pagëzoi me frymën e shenjtë. Dhe tani më shpresoj në Zotin. Apostulli Paul do të na thotë, duke folur te kapitulli 11 apo te kapitulli 13 mbase, tek letra e parë e Korintasve, kur të flas për dhe të thot për kapitullin e dashurisë, arrin dhe thot se tani nuk mbetet gjë tjetër përveç se besimit, shpresës dhe dashurisë. Këto të trija. Por më e madhja nga këto është dashuria. Pra është besimi. Çfarë është besimi? Besimi është pra që besojmë në Zotin. Besojmë tek nga se ai që nisi veprën e mirë në jetën tonë, ai do ta mbarojë në ne. Morëm vendimin që ta mbështesim jetën tonë në te. Tham, kur e takuam, se kjo e ishte që takuam atë, se të japim të drejtën që të shkruash në historinë e jetës tonë. Të besojmë. Duam me të vërtetë që ti të bësh qeveritari jon. Dhe kështu është. Dhe ky besim u përhap në qenjen ton dhe e dim se ai që nisi këtë vepër të mirë në jetën ton, ai do ta mbaroj. Besimin. Dhe pas besimit ç'është? Është shpresa. Se sipër çështje të ndryshme që ne duam, besojmë se Zoti do t'i marrë përsipër, do të na ndihmojë. Shpresa jonë është sigurisht se si do të arrijmë një ditë në mbretërinë e qiejve. Shpresa jonë është se Zoti na dëgjon dhe kalojmë nga çështjet të ndryshme në jetën tonë, nga vështirësitë të ndryshme. Dhe në jetën tonë mbetet karakteristika e shpresës. Por përsëri ka momente që nuk shpresojmë. Arriti Pali në një pikë dhe thotë se humba edhe shpresën e të jetuarit. Nuk shohim dritë, të vetmen që shohim janë dallkët e detit, është furtuna, është vështirësia, jemi në një anije që na godet era. Futën dallkët në anije, nuk ka asnjë shpresë më për ne dhe arrin në një pikë që thotë se i humbim shpresat tona, shpresat që të jetojmë. Pra, arritëm mbase arrim në një pikë që të themi se nesër mbase nuk ekziston kjo fjalë më në ne, se mbase sot është dita e fundit, sepse çështjet vijnë dhe duken të tilla që na sollin në kaq vështirësi të madhe. Por kishte një fjalë në zemrën e tij, në zemrën e tij që u dha duke i thënë: "Merr zemër, Pal. Sikur me dëshmove këtu, do të shkosh edhe në Rom të dëshmosh." Udhëtimi yt nuk do të ndërpritet në mes, por do të gjendesh, pra do të shkosh në Rom
Por ja që në udhëtimin ton ka vështirësi, ja që vjen edhe fortuna, ja që vin edhe çështjet njëra pas tjetrës dhe themi, sikur dëgjoj Maria dhe Marta, kur i dërguan lajmtarët tek Zoti, kur Lazari, vllai i tyre, ishte i sëmurë, dhe dërguan një mesazh tek Zoti, duke i thënë, Zot, atë që ti e don, është i sëmurë. Dhe përgjigja e Zotit është se kjo sëmundje nuk është për vdekje. Nuk është për vdekje? Jo. Ma këtë të shkojmë ti themi? Po, këtë të shkojmë. Dhe u lajmtarët u kthyen, Marta dhe Maria po i priste. Vajtët tek Zoti? Vajtëm. E gjetët po e gjetëm. Çiu tha? Se kjo sëmundje e Lazarit nuk është për vdekje. O, sa bukur! Kjo sëmundje nuk është për vdekje. Por, pastaj Lazari vdiq. Lazari vdiq. Ku është fjala? Dhe do të mund të dikush e sigurt që Maria dhe Marta e kishin pyetur lajmtarët duke ju thënë, a jeni të sigurt se ju ka thënë se kjo sëmundje nuk është për vdekje? Mos dëgjuat gabim. Dhe shpesher e vem me lajmtarët, me ato që na sjellin lajmet. Është kështu? Por, vëllezër dhe motra, çdo njeri mund të jetë gënjeshtar, por Perëndia është i vërtet. Kush priti veprimin e Perëndis në jetën e Martës dhe të Marias? Akoma dhe kur shkoi Zoti, mosbesimi, dyshimet, nuk ishte gjë e kollajtë. Shpesherë ne lexojmë dhe themi, ma ajo Maria dhe Marta nuk mund të besonin dot. Po për veten tënde, për veten time, e lexojmë shumë bukur. Por kur ta përjetojmë, kur të gjendemi në një pozicion të ngjashëm me të tyret, kur Gjoni gjendet në burg, ja qëngji Perëndis që mban mëkatin e botës, atë dëgjoni, nuk jam i denjë të zgjidhjas lidhës dhe sendaleve të ti. Ai është që dëgjova zërin e atit Perëndi duke më prezentuar, duke më thënë se ky është biri im i dashur, atë dëgjoni. Ai ka për t'ju pagzuar në frymë të zjarr, frymë të shenjtë dhe në zjarr. Po, bukur, por tani? Ja shkoni dhe thuajeni. Ai është që do të presim, apo do të presim dikën tjetër? Dhe kur të vi problemi, vëllezër dhe motra, vazhdojnë pastaj mendimet njëri pas tjetrit duke të goditur pa mëshirë. Dhe armiku më i madh i jetës tonë frymërore është mendimet tona. Në mendimet tona, kur shkon të lutesh, kur shkon të besosh, vjen mendimi dhe të thot, ku është Perëndia jote? Ku është shpresa jote? Ku është ai që të premtoi? Ku janë të gjitha ato të cilat, në të cilat mbështete jetën tënde? Ku janë? Ik, qau dhe ik. Gënishtar. Njeriu. Dhe fishkollimet që të japin mendimet e njeriut janë më të këqijat. Gjëja më e keqe. Njera pas tjetrës. Kush? Çfar? Përse? Dhe vazhdojnë të gjitha në jetën tonë.
Dhe si, unë vëllezër dhe motra kam menduar thjesht se shpresa është një traketë të cilin djalli don ta godas dhe ta afundos. Sepse kur të humb shpresa jote, vjen humbja shpresës, dhe atëherë bëhesh shumë i kollajt përpara çdo lloj mendimit. Dhe ka njerëz që shkruajnë mesazhe. Po vej, po i jap fund jetës time, sepse nuk ka më shpresë për mua. Nuk shpresoj në asgjë më. Nuk pres asgjë. Të gjitha janë të shkatruara dhe mbarova. Por kjo anije ose ky traket është timonier Jezu Krishti, e qeveris Jezu Krishti. Nuk humbi shpresa. Por kur vonon, kalon një ditë, një nga ditë pason tjetrën dhe pret, dhe nuk shef asgjë. Atëherë, ç'bëhet? Shpresa e vonuar e mpak zemrën e njeriut. Dhe kur nuk vjen premtimi i Perëndis, atëherë mund edhe ti të qeshesh sikur qeshi Sara. Grua 90 vjeçe të bëj fëmijë, ma është e mundur. Thjesht, shpesh herë, vëllezër dhe motra, kemi qëndruar dhe mirë bëjmë që të vim në kishë, thjesht të vim, por si një gjë e zakont që vim, sikur vim. Por ja që ka dhe njerëz të cilët futen në kishë dhe nuk shpresojnë se do të ndryshojë diçka në jetën e tyre. Përse? Sepse u ligështuan. Dhe vazhdon pastaj fytyra e vërejtur. Por vazhdojmë rrugën tonë. Dhe dua t'ju them diçka. Si mund ta ndryshojmë te? Dua të lexojmë pak nga Romakët kur fryma e shenjtë do ta ngrej apostullin Paul dhe do të shkroj këto fjalë të bekuara, duke vazhduar nga kapitulli 5, do të thotë se si erdhi shfaqësimi jon. Të shfaqësuar pra me anë të besimit. Pra me anë të besimit kemi paqe, nga besimi erdhi paqja në zemrat tona me Perëndinë nëpërmjet Jezu Krishtit Zotit tonë. Pra Perëndia dërgoi paqen bashkë me Jezu Krishtin në ne. Me anë të cilit, pra me Jezu Krishtit, edhe patëm nëpërmjet besimit hyrjen në këtë hir, në të cilin qëndrojmë të patundur dhe mburemi në shpresën e lavdisë së Perëndis. Pra mburemi në shpresën, në lavdinë e Perëndis. Dhe jo vetëm me kaq, por arrin në një pikë që më bën përshtypje fjala kur thot mburemi edhe në shtrëngimet. Ma a ka ndonjën nga ne që mburret për shtrëngimet që kalon? Do më thënë të them unë sot vëllezër, lavdi Zotit, kam shumë pikëllime në jetë. Po të doni, kam edhe për ju të japë. Mburëm në, do më thënë, kalojnë në përprova,
Ma ku e gjen këtë forcë ky? E kuptoj tani këtu duke lexuar këtë se duke u gjendër në burg bashkë me Silën, ndërsa ka hëngër dru, gjendet në burgjet e thella, ku i gjithë trupi tyre dhëmb nga goditit që kanë pësuar, dhe jo thjesht kështu duke i fërkuar, por goditje të mbyllur atje në burg, të lidhur duar dhe këmbë, t'ju them dhe diçka tjetër. Nuk do të ketë kaluar asnjë mendim në mendin e tyre. Vallë, nuk do t'i ketë thënë Sila pal. Nuk më thuan atë vegimin që pe përfundimisht si e shef tani. Cilin Sila? Atë vegimin që thotë, hajde në dilë në Maqedoni dhe në ndihmone, ma mos tha Zoti të shkosh të heng të hash drurin e jetës sate dhe ma fshehe. Përfundimisht pal, e vërtet ishte kjo që the, je i sigurt për këtë? Të shkojmë në Maqedoni, të flasim fjalën e Perëndis, dhe si t'ju flasim, tani jemi këtu, ke të dhëmb, ma kam dhimbje, thotë. Duart e tua të lidhura, këmbët të lidhura. Qesh tani? Ma fjalë e Perëndis është. Dhe nga mesi i natës, thotë, imnonin Perëndin. Do më thënë të gjenj forcën që në atë provë, në atë pikëllim të madh, aty ku djalli don të më heqë gjithë shpresë, aty ku djalli don të më shemb të gjitha, të më shpoj anijen time, të fundosem dhe të shkoj në fund të detit që të mos mundem të marrë me frymë, të mos mundem të jetoj. Aty, në atë pikë, të vazhdoj të himnoj Perëndin. Ma cilin im thoni se psalën ato njerëz? Zinxhir të rend dha apo të këndojnë himnet e Davidit që thotë se Zoti është bariu im dhe s'do të më mungojë asgjë. Edhe në qoftë se në hijet të luginës të vdekjes, nëse eci do të eci, ti do të jesh me mua, thupra dhe shkopi yt, ato më mbajnë. Ma ku e gjen forcën? Pali dhe Sila. Këtu që thotë mburrëm në shtrëngimet. Përse? Duke ditur që shtrëngimi prodhon këmbgulje, do të pres. Durim do të thotë gjendem në një çështje dhe pres. Nuk është e mirë kjo çështje, nuk është e bukur, por pres. Pres në jetën time, në pikëllimet pres. Çfarë pres? Ndërsa këmbgulja provën, provohet zemra ime dhe provohet pozicioni im. Ndërsa prova, çfarë vepron? Vepron për shpresën. Shikoni vëllezër të motra, shpresën. Do më thënë pikëllim, durim, provë, shpresë. Po, ma si vinë të gjitha këto në jetën time? Do t'ju them se si vinë. Por shpresa nuk turpëron sepse dashuria e Perëndis është derdhur në zemrat tona me anë të frymës të shejtë, vëllezër dhe motra. Besoj se pali në burg bashkë me Silën ishin të mbushur me frymën e shenjtë, vëllezër dhe motra. Është fryma e shenjtë, ajo që u jep ngushëllim njeriut. Është fryma e shenjtë, ajo që jep forcë, që ndihmon. Që i thot njeriut, merr zemër, mos ki frikë, edhe pak, ecë. Nuk do të turprohesh, nuk do të... Sepse kjo shpresa përhapet në të gjithë qenjën tënde, në çdo qelizë të trupit tënd, të shpirtit tënd, të botës sate frymërore, vjen brenda të shkruhet në DNA-n fjala shpresë. Se si Perëndia im është ai që do të marrë përsipër.
Zoti është ai që do të më çliroj. Ma si ka për të të çliruar i dashur Daniel? Ti që shpreson dhe që lutesh ditë e natë, si ka për të të çliruar Perëndia? Do të shkoj nga lart, nga vrima e shpellës, duke të thënë Daniel, shëptori i Perëndisë të lartë, Perëndia në të cilin ti shpreson dhe që beson, mundi të të çliroj nga gojët e luanëve dhe do të vallë, do të dëgjohet zën nga poshtë, nga fundi i vrimës atje. O mbret, rrofsh për jetë. Aleluja. Mund të themi se Perëndia rën në jetë të jetëve. Është ai që s'ka për të natyrpruar. Është ai që sepse shpresa, kjo shpresë është e derdhur në zemrat tona nëpërmjet frymës të shenjtë. Vjen fryma e shenjtë, ja pra çfarë ka nevojë jeta jote dhe jeta ime, që të mbushemi me frymën e shenjtë. Ja pra që kemi nevojë për gjunjët, kemi nevojë për lutjen, ja se kemi nevojë të mbushemi me frymë të shenjtë. Sepse me përmbushjen e frymës të shenjtë nuk është thjesht të flasësh gjuhra, por të përmbushesh me frymë të shenjtë është të përjetosh Jezu Krishtin brenda të jetë. Dhe nëse nëpërmjet frymës të shenjtë do t'i vritni veprat e mishit, atëherë do t'i rroni. Ja pra se si vinë mendimit, si gjarpri. Gjarpri janë mendimet. Por është shpata e frymës, të cilën i krishteri, kur të stërvitet me të, sapo të ngrihet ky mendim, i pret kokën. Dhe tjetët, përsëri i pret kokën. Dhe çfarë mbetet? Mbetet shpresa. Ikën mendimi. Se ai që filloi veprën e mirë, ai do ta mbarojë në jetën time. S'ka për të më turpruar. Dhe të gjithë ne, vëllezër dhe motra, jemi gjendur në atë moment. Atëherë pra premtimi i Perëndisë në të cilin shpresojmë, a është i vërtet apo jo? Vallë, atë që më premtoi Perëndia do të bëhet në jetën time apo jo? Dhe vjen fjala Perëndisë dhe na thotë: por kur të vi gjëja e kërkuar, atëherë çfarë bëhet? Është dru jete. Pra dëshira e plotësuar është një dru i jetës. Simeoni dhe Ana, dy njerëz që nuk largohen nga tempulli. Zakaria me Elisabetën, dy njerëz të cilët rrojnë me Zotin, por pa asnjë shpresë. Asgjë. Thjesht jetojnë bashkë me Zotin. Dhe dua të them diçka. Dhe e them me prezencë këtë. Kur të i besojmë dhe jetojmë bashkë me Zotin, ai është që do të veprojë në orën që ai don. Ai. Sa kemi bërë në jetë? Po të dëni me njëri tjetër duke folur, kam për t'ju thënë në jetë për jetën time, për gjëra të cilat kam thënë deri kur o Zot dhe nuk më dëgjon, sa herë jam grindur, sa herë kam humbur durimin. Nuk do t'u a them nga tribuna tani, por them se nuk je i njohshëm, por më fal, po unë të tjera shof. Dhe mua asgjë. Por kur të vi, kur të plotësohet dëshira, atëherë është dru i jetës. Dhe e dini vëllezër dhe motra, se kur të vi Zoti dhe ma jep kërkesën time, atëherë më vjen turp për të gjitha sa kam thënë përpara.
them, Zot, qëfar thash? Zot, më gjbera. Më kujtohet edhe ajo që thash, se ti më ke mohuar, se ti se dëgjën lutjen time. E mirë, se ti dhe nuk merresh me mua, ka kaq të tjerë më të mirë se mua. Dhe pa tjetër, fjala jo të thotë se ti nuk je i njanëshëm, por unë dhe kur të vinjë të plotësohet kërkesa ime, atëherë vazhdoj dhe them, ma që thash. Përse e thash? Ma përse e turpërova kështu vetën? Kam një agent në shtëpi, në nxjerrin nga njëherë, është nga 1983. Ma përse 183 në kjo agent? E kam që të kujtoj. Qëfar të kujtoj? E dini se ne burrat jemi të ushtrisë. Që ose mblidhen burra me njëri tjetrin, për ushtrinë, se si jetuan në ushtri, si kaluan ushtrinë. Kërse unë kam një agent që në ushtri, pra. Aty, i ri që isha, kisha një agent dhe shkoja gjithë mëngjes, shikoja lindjen e diellit dhe shkruaja një lutje në atë blokun gjithë ditë, një henë, martë, mërkurë, e të gjitha ditët, dhe lexoja. Gjithë ankesa isha, qëfar t'ju them, në lutjet që bëja, gjithë ankesa isha. Zot, vera për si, për ditën e sotshme, ndihmo, më më shiro, njerën, tjetërën, pastaj për sëri. Zot, ndihmo, kjo problem, kjo tjetëra, unë vetëm këtu, pastaj kalonin disa ditë, pastaj shkruaja. Lavdi, aleluja, të falenderoj, o Zot, sa mirë që veprove në jetën time, sa bukur që ishte, sa të bekuar i bere gjerat. Dhe përse i këthe e shambrapsht, Zot, të lutem shumë këte, Zot, këtë tjetërën, ndihmo më Zot, dhe kjo vazhdonte. Dhe një dit, aty ku isha them, nuk bëj të shof pak i herë, dhe vazhdova të shof atë agent. Po, po, thëm, ma qësht kjo ankes që bëja për para Zotit. Ma qësht kjo, kështu. Përëndia ytë, të cilit ti i beson, është përëndi që ti bëjtë gjitha qefe tua. Besove që ta kesh pran tejet dhe të të japë qëfar do që ti kërkosh. Nuk lexove se pikëllimi sjell durim ose shtrëngimi sjell durim, se durimi sjell provën, dhe se si prova sjell shpresën, dhe shpresa nuk ka për të turpëruar kjo shpresë, sepse është e derdhur në zemrat tuaja në përmjet frymës të shenjtë. Nuk do të turpëroj, prit, deri kur, a kjo është prova jote. Të qëndrojmë besnik deri në fund, vëllazër dhe motra, kur të vinje kërkesa jonë që të realizohet, atëherë lavdi Zotit. Vëlla, e mora atë që prisje, lavdi Zotit. E besove, e besoje, e kisha disa vështirësi, por e prisja Zotin, e prisja. Unë që dita një të vërtetën, ma qëfar vështirësi ishë, ma gjithë ankesa ishe. Më kujtohet, kur isha dhe kisha me rinin pra që isha, fantazoni tani disa vite për para, ishin dy motra, që më shkruajtën një letër, më thojnë, vëllai dashur, të dish se ne nuk do të martohemi kur. I pash që të dyja, dhe them përse, sepse vitet tona kaluan. A? Dhe më shkruajtën letërën, më thanë, them, shikoni, i thashtë të dyja vetë, do t'ju bëj, do t'ju ndeshkoj, qëfar ndeshkimi do t'na japësh? Them, do të jetë e mirë për mua kënë dëshkim. Do më thënë, qëfar do të nga bësh? Ju them, se në martesën tuaj, zdo t'ju japë dhuratë. Do t'ju japë zarfin me letrën
që më dhatë. Dhe tha, nuk e besojmë se të ta bësh këtë, më thanë. Atëherë përse më dhatë? E bëra, e bëra. Por vura dhe diçka më tepër brenda. Çfarë? Bëhemi kur të vi bëhemi të vështirë dhe kur të vi kërkesa që realizohet, atëherë jemi si një dru i jetës. Kur të vi vëllai në vështirësi të tillë, thuaj vëllai tënd, shpreso në Zotin, do të vi Perëndia, ta ka premtuar, është po dhe amen. Çfarë të bëjmë? Eja të gjunjëzohemi, të mbushemi me frymën e shenjtë. Eja këto mendimet, Zoti t'i pres dhe t'i largoj. Dhe prit, ja mendoni vëllezër dhe motra, se çfarë u bë me Elizabetën. Kur erdhi, ajo që lutej, val, çfarë do të thoshte ajo grua? Val, ti kishte dhënë Perëndia ndë një premtim të tillë? Nuk e di. Por e di se e kishin harruar. E pra, bashk me atë që presim, dhe që na plotësohet dëshira që është dru i jetës, do të marrim edhe diçka tjetër sot. Atë që thojnë shpesh herë njerëzit. Njeriu harron. Por Perëndia, kur? Mund të themi të gjithë, amen. Perëndia, kur? Nuk harron. Dhe kjo shpresë nuk ka për të na turpëruar. Perëndia qoftë me ne.